أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلن دريمة ذلا فدريمة إتاقويمة الله عز وجل صلوات السلامة يا درق محمد عليه الصلاة والسلام باچ آدم شیر از وده جل و علا چوف میتا فامیلی نتی شوکت تی سینچر برسنک edhe mbi gjithë ata që e pasonin deri ditën e gjykimit. Të ndëruar xhamat, të ndëruar vëllezër, jemi në ligjëratën e radhës tek cikli i ligjëratave, cila është porosia më madhështore në Kur'anin famlar. Këtë ligjëratë e kemi filluar ditën e parë të Kurban Bajramit, dhe thotë pas faljes së namazit të sabahut deri në namazin e Bajramit. Pastaj pjesën e dytë kemi vazhduar xhuman e kalume, ndërsa pjesa e tretë vazhdon sot me lejen e Zotit xhelleu ala. Pra porosia më madhështore në Kur'anin famlar është porosia e cilën e ka vendosur Allahu azza wajel në surën Al-An'am, do thot ka fundi i kësaj sure. Kemi mjetur tek porosia radhës ku Allahu azza wajel tha: ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Dhe mos ju afroni mëkateve të hapta dhe të fshehta. Dhe ka mëkate që bëhen haptazi, ka mëkate që bëhen fshehtazi. Por muslimani është i vetëdijshëm me vedije të plot se Zoti xhelleu ala e sheh atë çfarë flet haptazi dhe fshehtazi. E shërë atë se qëfar veprën hapëtazi dhe fshehurazi. Allahu ka thënë këtë kontekst: ja'lamu kha'inat el a'juni wa ma tukhfi sudur. Allahu azza wa jall sheh atë që fshehin që palat e syve tuaj, edhe atë që fshehin gjoksa tuaj. Gjithashtu Allahu azza wa jall lidhe me këtë qështje, pra fjallë të njashme të Allahu në Kur'an është edhe fjallë Allahu azza wa jall: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ثويت يوم محمد صلى الله عليه وسلم الله عز وجل إن دلوي فتم تكشيات التوب شما شوفشن أتو تحابتا شففرون حابتا زي أبو ذا شهورا زي الله إن دلوي مكاتن إن دلوي تبري بادرسينيو تيترت ndaloj me i bo shok ati pa pasur kurfar argumenti, dhe ndaloj të thoni për Allahun azza wa jall gjëra që nuk dini, pra gjëra të cilat nuk janë të vërteta. Andaj Zoti xhelleu ala e ka ndalu muslimanin pra që të veproj gjunohe, të veproj të këqija, do thot edhe haptazi edhe fshehurazi, nga se të gjitha janë në vigjilencën e Zotit xhelleu ala. Ajo që është më e keqe që ka njëherë njeriu e vepron një gjuna të cilin gjuna nuk e din kërkush përveçtia dhe Zotit. Dhe për ta thellu vetën në shkatrim, çka bën ai? Del para njerëzve, del para shokve dhe krenohet me gjunoin që ka bo mbrëm. A pejgamberi sa ka thënë Allahu azza wa jall, ata që i përhapin mëkatet e tyre, ata nuk i falë Zotit xhelleu ala. Andaj ka mos i gjunoin që e ke bue din vetëm ti dhe Zoti. Allahu me kalimin e kohës ta mundëson me bote u, me më pëndu. Mirë po, qësh me ta falë Zotit kur ti e bona gjuna dhe nuk të shë askush, ndërsa të nesër men kur të ulesh me shokt e me ata që rrin, dhe thot e zbulon më katën që e ke vepru, dhe qka është ma keqja, e tregon qka ke vepru me qëllim që me josh edhe të tjertë me bo gjuna. Për të syrë Allah u ka thonë inë në ledhinë u hibbune, në të shia lfa heshetu, fe ledhinë e menu. Mirë për ata të cilët kanë qep më përhap e keqa në mesin e muslimanëve, ata kanë dënim të dhëmshëm. Andaj disa njerëz leje që bojnë gjunua vetë, leje që i mëkatojnë Zotit vetë, fshehurazi dhe haptazi, ata i të regojnë gjunua të tyre me të vetëme në qëllim që njerëzit mos në thonë veç filane ka bo ki gjuna, me bo shushnin këtë punë, Allah i narujt, me bo orta këtë punë, në mënyrë që pastaj faji mos me i med vetëm ati. Ana dim që ai i cili e nis një gjuna edhe për hap një mëkat i pari, ai e merr gjunoin edhe të atyre që e veprojnë, do thot ma vonë. Transmetohet prej Saad ibn Ubadi, i cili ka thënë:
Sot, me bova ki, me pa grunë time, me do një burë, do t'im shoja asaj me shpat. Dhe kur këto fjali të gjoj pejgamberi a.s. Se normali gjelozia është e kërkume fetarisht. A njerin i cili s'ka gjelozi për grunë e vetë, i cili nuk e gjelozon, nuk ka gjelozi për e vladin e vetë, vajzë, apo dhe djallë për moralin e tyre, çka kemi thonë? Kemi thonë që kjo njerë është dejus e Allah në rujtë. Andaj është e pa mundur me i thonë vetit musliman, edhe mos me pas, dhe thotë gjelozi ndaj familjes, ndaj gruset dhe të tjerve. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë fjallë të Saadit, tha, a habitin i po gjelozit e Saadit, thotë, pasha Allah, unë jam më gjeloz se Saadit, nëse Allah është më gjeloz se une, për të asuja Allah i kanë ndalu veprat e pista të neveritura, qofshin ato vepra që veprojnë fshetazi, qofshin ato vepra që veprojnë hapëzi, të gjitha i kanë ndalu Zotë Gjellewala. Sa Allahu Azogjel, ka laju gjëra, mirë po dhe ka ndalu gjëra, për të shuje, Allahu Subhanahu Teala i ka laju gjërat me i vepru, por i ka ndalu gjërat mëkatët me i vepru, gjithashtu. Dhe i ka laju gjërat që halal që më knash me ta, me të vetë një qëllim që mos me lakmute të harami. Për të shuje, muslimani, vazhdimisht që lu Zotin e vetë, që ju ka lu dhe pejgamberi alayhis salam duke bo duat dhe duke thonë, Allah, ma mundëso që të mjaftohëm me halalin tëndë edhe të mos lakmoj të harami që e kindalu. Andaj, të kanë dëru Zotin me gru ndërshme, rruje këtë dashuri, se nuk është vetëm ti më katash Zotin këtë punë, por ata të ratosh besnikërin e dikuj që e ka ruhin derin para sa mahar të te. Dikuj që Allahu ja ka besu amanetin e nderit familjes, aja është gruja. Andaj, mos e në përkëmbë, mos e keqë përdor këtë butësi edhe këtë dëshamirësi të gruas të ndë. Muslimani është gjelos dhe normalisht le që nuk vepron vetë gjunahe, por i ndalon edhe familjarët e ti që me bo një të tjilë, qofshin këto veprime fshehu razi, qofshin këto veprime hapë dhe normalit që janë matë rëndë dhe së dhamë e bo fshehu razi. Pase Allahu Azzurrel bashdoj me porosin e rabës, tha, wala te kuzullu nëfse leti harram Allahu illa bil haq, dhe mos e mbytni njeri unë, sepse mbytjën e ti e ndaloj Allahu Azzurrel, për poros kur kjo mbytjë është me vend. Andaj me vëroni njëri, Allahu ka thonë feqiza uhu gjëhennem, khalidin fiha. Me vëroni njëri, së në mos kërës musliman, dënimi ti o gjëhnemi, dhe së ndrojnë gjëhnem gëtë, vë gëdhibë Allahu alej, Allahu është i dhru me te, vë leana, edhe e ka malkua te, edhe dënimi Allahu të është i dhemshën për personën e fjallë. Gjithashtu ka thonë, me vëroni njëri është sukuse fëke enne me në katër e nëse gjemija, a sukuse me mbytë këtë njerëzimin, o me në ahjahe fëke enne me ahjahe nëse gjemija, nëse kush bo sebeb me shpëtu njëri nga vrasja, a sukuse me shpëtu të njerëzimin. Që të thotë, të jetu arit, dhe jetë është e shejtë, që i takon gjithë kujt me jetu. Për posë në rastë të të caktume që i ka caktu, shërivati islam, a da gjithë kush që është mbytë padrisisht, kur dhe njallën para Allahut, ka me thonë o Zotë, vete filanim se më kam bytë, vete filanim se më ka marë jetën time, më ka hubë kjetë drejtë të jetuarit. Andaj, është prej gjunave të mdhaja, vrasja që nuk ka qenë të shqiptarët me ubra palidhje, të kalu me njerë dhe të ubra për megje, mirë po është i kalu kjo svit me mbytë, i afrëmi të afrëmi për megje, ju në vetëdisu njerëzit, ka kua që njerëzit e vrasin një gjithin për pasuri. Në thotë vetëm se kanë ndryshu forma e mbytjes. Anomalisht vrasja është prej mëkateve të mëdha, është prej gjunave, për të cilë gjunave Allahu ka përgatit gjehnem. Illa e bil haq, për posë në rastet e caktume që e ka leju Allahu Azzawajal, kur është, do thotë illa e bil haq, është kur ka shëriat islam. Ka ligjë islam, gjikohet shtetë ose musliman, së kurse në Saudi, Medine. Për shambull, i martumi nëse zijet që gabozin a, do thot, dënohet me vdekje, do thot me gurzim,
derisa të vdese. Kjo është me mit me hak, ama jo, na ku jemi të jetu. Se na shkemi liq, nuk kemi sharia që shteti gjykon me te. Gjithashtu, raset kur dikush e mbyt dikem me pas të drejt. Fetarisht, është e nefsu bi nefs. E ke mbyt dikem dhe ka hak familja me kërku liqvënje, me kërku të gjykat si musliman që me marë hak ndaj teje. Një njëre ke mbyt, një ka më mbyt për familjes të ndër, tjo ose dikush tjetër. Pastaj prej arrasteve kur ka shtet islam, kur njeriu dëshon me ndru fen, me dal për imanit kejt Allahin arrujt, edhe arrastet e tjera që i ka caktu ligji islam, si që është rasti të thot i magjistarës, apo i magjistarit, nëse nëzine të bu magjin, me argumente qarta, video, foto, apo dëshmitar, personi në fjalë, nëse ka gjykat islame, denuat me mvdekje, me të vetë me qëllëm që njerëzit me uratu për ti ose prej saj. Gjithashtu, prej porosive që Allahu Azza wa Jalla i ka cek në këtë ajet, fa dhalikum wasaqukum bihi la'allakum tattaqun, la'allakum ta'qilun. Këto janë porosit e Allahut Azza wa Jalla me të vetë me qëllëm që ju të mendoni thellë, do thotë, ti kuptoni urdhat e Zotit, edhe ti kuptoni ndalesat e Zotit. Se njëri kur i bindet Zotit vet, kur e një atë, kur lexon për gjërat që i ka ndaluar Zoti vet, edhe kur lexon për gjërat që i ka urdhëruar Zoti vet, në këtë formë ti e kupton çka do Zoti prej teje dhe kupton çka ndalon Zoti prej teje. I bindesh urdhat e tij, i larguash ndalesat e tij. Andaj Allahu po thotë këto porosi që i cekëm na, janë këshilla për juve, janë sqarim për juve që ju të mendoni thellë. Edhe të logjikoni një gjërat që i ka ndalu dhe i ka urdhru Allahu Azza wa Jalla. Pasaj Zotit Gjelle Huala i jep edhe porosi tjera. I ashtë të këtyre porosive duke thënë Wala te kërëbu malë ljetimi illa billeti hia ahsenu hatta e blu ga shudde. Wa ufu lkejle wal mizane bil qist. Tha ndalimi i abuzimit me pasurin i jetimit. Njerëzit ta shumë vedisu për para, kur ka qenë dikush jetim, e kanë kesh përdorë. Kush është jetim në islam? Personit, djalë apo vajzë, që i vdes baba, duke qenë nën bylyk. Vajza, 10 e poshtë, 11, djali 15 e poshtë. Si ty e në bylyk, nuk është jetim. I ka mush djali, 15, 16, i vdes baba, krejt njerëzit quhen, thojnë, ajde ti ndihmojmë se jetim, mos është jetim. Po a kuhe që ka dek baba? Na, tim që ka dek baba, isha Allah kam shuru Zoti babam. Po ki nuk është jetim. Po, bon me anë gjithë dorë nësë është i likësh financiarisht me fërcu. Për ndryshën nuk logaritet në islam jetim filani që ka imbi lyk. Dhe gjithashtu, nuk logaritet jetim që i ka vajza. Apo djali që i ka vdek nona. Nga se pa babë është vështir me jetu. Se babë është kërësurit që sjellë financat. Edhe panona zorën me jetu. Mirë për normalisht, menagjuat jetesa panona ma lesë se sa pa babën. Për dhe syje, Zotë Gjellë Vala dhe tha, Vala te kërë bu malë letimi illa billeti hi ahsen. Mose, kesh përdor një pasurin jetimit, dhe disa aji ta arri pjekurin. O shumë ka me jetim, edhe ti e ke morë për sipër. Me ja hapë një gjëllogari. E ke marë për si, për më në kujtjes për te. Ose jetu ke jetu në vendet e vëpërën, nësë Zizra, edhe shteti ja qëllë një konto ati, edhe normalisht ndimët i dërgonë ati në konto. Personit që e mbikëshyr jetimi ka drejt me marë nga pasurije e jetimit, atë sa jetimi ka shpenzime, jo më shumë për veti. E dyta, nuk bën mi adërzu jetimit pasurin që ju kam ledhë nëse aji nuk është i vedishëm. Nëse aji nuk aji mosh madhore, edhe nëse aji nuk ka vedjet plot. Kur i dërzuat? Muhabet jashtë. Kur i dërzuat pasuria? Kur hynë mosh madhore jetimi, edhe kur vedisuat? Qka fletet dhe qka vepron, edhe si e hargjon pasurin. Krejto regula i ka të regu Allahu Azza wa Jalla me të regu neve që kjo jetë nuk është pa ushalë. Me në të regu neve që gjdo loj kategorie, shushrije, Allahu ja ka vonë pozitun edhe vendin e veçan që e meriton.
Edhe normalisht për jetimin, ai cili kujdeset do thot ka shpërblim të madh. Po ai cili ja ka shpërdor pasurinë e jetimit, ka dënim te Allahu Azza wa Jall. Innal ladhina ya'kuluna amwal al-yatama dhulman inma ya'kuluna fi butunihim naran. Ata që hajnë me patë drejt pasurinë e jetimit, do thot ata vetë se janë duke shtim mbarësit e tyre zjarr. Dhe ditën e gjykimit kanë me e taku pasurinë që kanë hongur jetimit për Allahu Azza wa Jall duke u përcëllu në zjarmin e gjehnemit. Dhe kjo përfshihet në shumë aspekte, qoftë tesha që i dhuron jetimit, qoftë ushqimi që i dhurohet jetimit, qoftë holla që i dhuron jetimit, nëse keq përdoren nga kujdesari i tij, qoftë i afërm apo edhe i lartë, të gjitha këto keq përdorime kanë me u dal shesh para Allahut Azza wa Jall dhe njerëzit kanë me dhon llogari para Allahut Subhanahu wa Taala. Dhe normalisht ai i cili e merr jetimin me u kujdes për të, edhe me urujt, kuptohet fetarisht nuk bën me jandru mbi emrin. Për shembull, jetimi e ka mbi emrin Shabani ose Ferizi ose Aslani, ti po do me jandrushu mbi emrin ton, mbi apo pytyçi, fetarisht është ndaluar. Edhe nëse i ka vdek baba, edhe nëse nuk e dim se ki fëmijë kujtosh ose është adaptu fëmija në fjalë, edhe e ka hak ky fëmi që miret jetim, që rritet, po dhe që adaptuat nga dikush, e ka hak me i tregu që ty nuk je vlad jem, por e ku marë për sipër, me trajtu, me u kujdes për ty, me pas dhim shmoni për ty, sukur për e vladin tem. Ama mu bapë së më ke non këto se nuk e ki. Kjo kërkuat fetarisht, e jo me ndodhë që njëri me deke dhe me menu që e ka filanin baba dhe nuna e ka babë. Kjo është e dhimshme ndoshta. Edhe është e ndihshme, është e vërtetë. Dikush thotë ajo çish mos me u llogaritë e vlodë jam kur unë kam rrit 20 vjet, 30 vjet. Na e dim që e ki rritë, dim që e kujdes, me po ti nuk je se bëj çka më marr në këtë dunjë. S'ke qenë se beble. A ti takon mbi emri, do thotë i babës, edhe normalisht është e vlodë i ti edhe nëse ka vdek, po edhe nëse nuk kujdeset për të, mbi emri takon pra sipas babës e jo sipas nonës. Këtë e ligje do të që i ka para pa Allahu Subhanahu Teala, dhe normalisht shpërblimi është i veçantë, shpërblimi është i madhë, sa që ka bo me gjishta dhe me shejt për i gamet sen që unë edhe ajtë që kujdesit për jetimi jemi kaq afër në gjenet. Dhe thot i ka levrit e dy gjishta me të regu që është afër në mejliset e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, a i cili kujdesit për jetimin e mbikëqyra të je menaxhon pasurinë jetën derisa thyen në bilek apo derisa të vetësohet. Pastaj Allahu Azza wa Jall na tregoi një kërkesë tjetër, një këshill tjetër, wa uful kayl wal mizan bil qist. Zbatojini me drejtësi masën dhe peshojën. Do thotë Allahu na urdhon të jemi të drejtë në shit blerje. Dhe normalisht i kërcënon të gjithë ata që hajnë peshë dhe nuk mbajnë drejtësi gjatë matjes. Kush u mor me bujqësi e di. Edhe unë para se me shku me dinë e kum shiu bujqësin me babgjyshin Allahim qiroft, kemi shite dhe speca, po edhe ato që e kemi pas në dispozicion, dhe unë vetë kum qenë dëshmitar se sahilja bëhet në pazar. Me sy të mi e kum po, ju ku liri 16 jetë, pas mëjtë po njeri po ma i kemen. A besoni sot e ma ditë kur e shof një djallë që mu më ka bohile, më vjen keq për të. Plejsh kanë qenë sabërli. Na trite kemi pas, nëse dukush i merë gjuturu spesët, edhe nëse i merë tretinari në kilë, ma lirë, ja i pëshmi, ma shpej me vitis. Edhe po vjen ki djali i Preshevës, qytetar, edhe po thot, apo mjep spesët, i kisha dogma në të ko, gjuturu. So, kaq. Jo shmimi që shmimi me kilë. Edhe ai i mur specët, e arriti që dhini ma lirë, se unë e papërdojnë pazar i ri, okej, i bleti. Dëshmitar është një person që është gjami për momentin, edhe unë e papërdojnë në trekti, a i piqet, du mëth pas dolma, ka 20 kg. Tëtë matë, dunja pas matë, edhe po fillon me bo hile, unë e se pash realisht. Edhe ka shuja kanë gjithë për dore, tha si ki frikë Zotin, nëse ki gjallis po të që unë jem të patyje, me sytemi. Kjo ka ndodhë, mund ka ndodhë. Edhe që ka ndodhë,
ai undi keq, unë shka shpata shka me thonë, kur ati ja banë, ftyra më bukë shtu, atë shka me bukë. I ka unë 20 gjilë, i ka fitu vetë. Ajde, ka 20 dinar, ka marë pare, të thotë, për pak pare, është kurit, edhe zoti, e dënon, po edhe ju morë ftyra para njerët dhe para pasas gjilë. Andaj e keq e i ka kom të shkurta. Në njështë, atratheja, i ka kom të shkurta. A i tjetëri, Allahu Akbar, Allahu Akbar. I fladit kjo specet sa bale se zhek, kur po ka ura 90. Specet si t'ujitet, fillon më urëndu, edhe fasi si t'lave fillon më urëndu, se ka kilogramin e zakonqëm që e ka pas, kur i kipru në 5 saba. Pika me e se më ka hi në pazar ka hi, edhe kur i ka pa njerët u bohile e kanë gjitë përdore, ma se zbon, i ka shti dur të thas, mu se ka lakë thesin, a gjedi ku që akshysh fas, specet në fillim thasve, Mashallah, qef mja po, kejt, dëbart, mdhaj, drejt, veç hin gjusthejt e posht kejt kaltiko. Kësha kjo treti është, kjo është haram me bu, me mashtru Allah në rujt, përshka për një pare. Andaj, muslimane është besnik, si Zotë Gjellewala ka thonë, uful kejle, uel mizane bil qist, zbatoni me deci masën edhe peshojën, edhe keni kujdes më zboni trafi, në matje dhe peshore, nga se Allahu i ka kërcenu me zjarë të gjithë tregtarët të cilët bojnë hile në ushqimet apo shqitjen e tyre, qoftë në peshoj, qoftë edhe në mas të tjilë. Për shembull, duku shet mjaltë, duku shet tomëll, varësisht me njëri, edhe dërsa ka bo mishteri të mjaltit, e ka bo mjaltit ma kualitet. Si ti këtë bo njëzit mishteri, fillon me jashti hile, me shtu pak shqeqer ma shumë. Fillun me dalë 2 tekla, ma shumë 3 tekla, se zakonisht. Ose që tomëll, 3 mujtë e pari ka bo 15 mishteri, tomëll është fenomenal, nivel është. Mas 3 mujtë filloj me mishtrua 2 mushteri, nëse me rritë kualitetin ki besushmërin e mishterive, fillun me të hollu tomëllë, qka qëtë ma shumë mujtët. Edhe njeri që merë është të punë, thët, që 3 mujtë mire ka pas tomëllë, ama që ke gjemën e parë, mujtë e 4, së është tomëllë. Ma mirë shqit pak, shqit drejt, ma drejt, mos bun hile, se qaj dinar që e ki marrë me hile, ki me ndu që e ki mashtru mishterin, pasha Zotin ka me dalë për hunde. A ke me bu në deshje, a ke me tronë dhe një smuj, a ka me ndohë dhe shka, ati nuk e dim na, a ta le Zotin për botën tjetër në nëse dim. Mera vla qa dinar që e ki me njërës, që ato që e ki halal, edhe tjesh i bidu që Allahu ka me ta mundësum ja po hajrin. Zotin Gjellewala thot, Vajru lil mutafifin, mjera ta që masin e peshoj mangët, e ledhine i vektelu alë nësi e stofun, kur masin për njëzve për vete e plecojnë. Për shembo, kur shkon vet me pleti shka, një kjithet të gjuk, një kjithet së pesën qitore, mesin edhe 10 gram, për 10 gram e men një kumpir të madhë që i kojë gjusë kjile. Pseve e more, ta plecojnë mirë të kilogram shin. A kur dale vet me shit, ja qëtë një spet nemësit që asë 5 gram si ka po nki. Dhe kur doje duke në mjashit, mon hile. A kur shkoje vet me ble, për gjysë grami shkoje mërë dy spesat më dhe, apo dy kumpira, të cilë ndoshtë ta peshoj 1 kilogram, mirë për problemë është se, kjo është të dhonë pare, nuk është të dhonë pare, shqitësi. O i dhe keluhum e uazenuhum i kësirun, thëtë kura masën të tjerëve, kur i peshoj një loj mangu, e la ja dhunë në ulejke, enne humu dhe u thunë, jo me e kumë në nesu në a kanë haru që një ditë gjigante ka me dalë për Allahu të Zogjel, atë ditë kër njerëzit kanë me dalë për Azotë Gjellewala, kanë më orinjau nga varezet, e se cili kanë me dhonë logari për atë që ka vëpru. E lusë me Allahu të Zogjel që këto fshila që Zotë i ka cek në kësure, ti dëgjojmë, ti kuptojmë, edhe ti fusim në praktik, nga se futja në praktik e porosyva kërënore sjallon të rinë e dunja dhe në hiret, e kundur të asaj, sjall koritje, edhe këtë botë edhe botën tjetër Zotë në rujtë,